Përshëndetje gjithë nga unë. Sot do të flasim në lidhje me një temë e cila është shumë bazë dhe motivuese që ka të bëjë me jetën tonë, me monotoninë dhe me suksesin që ne duam që të kemi. Pse ndihemi të padukshëm? Dhe si mund të jemi më shumë aktiv dhe më të dukshëm tek të gjithë dhe të kemi suksesin që ne duam? Po ndaj me disa pika këtë temë që të mundemi të kuptojmë më shumë. Si fillim ne duhet të kuptojmë se çfarë do të thotë të jesh i padukshëm. Ka momente që ndihemi të padukshëm te miqtë tanë, te kolegët dhe kudo. Dhe kështu ne humbasim vetbesimin dhe vullnetin tonë. Është një monotoni që shpesh nuk e shohim me detaje, por ka indikim shumë të madh në motivimin dhe suksesin tonë. Dhe që të mos ndihemi të padukshëm, duhet që ndihmën dhe mbështetjen si fillim të japim ne vetes tonë. Kjo gjë do të na bëjë të dukshëm. Sepse nëse ti e sheh veten tënde të padukshëm, kushdo të ketë shumë të lehtë ta bëjë. Ama në momentin që ti e sheh veten tënde shumë të dukshëm dhe shumë aktiv, të gjithë do të shohin shumë kollaj që ti je aty. Dallimi mes suksesit dhe sfidave. Nuk ka sukses pa sfida, pa ngjese dhe pa lodhje. Gjëja më bazë është që ne të fillojmë të besojmë që sfidat janë pjesë e suksesit dhe të mos e shohim më si një gjë shumë negative dhe të demotivohemi nga kjo dhe të na bëjë të ndihemi të padukshëm. Duhet ta shohim në një anë pozitive. Sfidat janë mësim. Dhe janë esenca që ty të duhet që në kohë që të jesh në suksesin tënd të madh, të mund të përballosh çdo gjë me dinjitet dhe vetbesim. Vetëdija dhe vetbesimi. Këto të dyja janë një nga mjetet apo një nga veglat që ne do të na duhet që të kemi sukses. Dhe si bëjmë ne këtë? Fillimisht ne duhet të njohim veten tonë, të dimë se sa ne vlejmë, të dimë aftësitë tona dhe ndikimin tonë që kemi në komunitet. Këto janë hapat më të mëdha që e kthejnë ndjesinë e të padukshëm në shumë të dukshëm dhe aktiv. Kalojmë tek ndikimi që ne kemi tek kushdo. Që të hedhësh hapat e suksesit, ndikimi që ne kemi tek të gjithë ka një peshë shumë të madhe. Nuk ka vend që ti jesh egoist apo të mendosh që secili ka punën dhe hallet e veta. Jo, as pak. Është koha që ti të ndihmosh kudo që të kenë vetbesim, ti bësh të besojnë se ata vlenë dhe të vësh në dukje aftësitë që kanë. Ti bësh të ndjenë që ata kanë fuqi të mos mposhen nga çdo sfidë. Kjo mbështetje jote është investim gjigant në suksesin tënd, sepse ti duke dhënë pozitivitet në botë, ky pozitivitet është gjëja që ty të duhet që të kesh sukses. Aktivizimi dhe të jesh i dukshëm në komunitetin që jeton. Të jetosh në komunitet do të thotë që kushdo si ty ka ide, aftësi dhe qëllime që do t'i ndaj me të gjithë. Dhe këto dalin pa fal aktiviteteve që bëhen në çdo kohë dhe kudo, në çdo qytet, në çdo vend. Ajo gjë që ne duhet të bëjmë është duhet të shkojmë në sa më shumë aktivitete, sepse kjo gjë do të na bëjë që të mos jemi të padukshëm, po të gjithë do të na shohim që ne jemi aty dhe ne do të mësojmë më shumë. Do të njohim më shumë komunitetin tonë, do kemi mundësi të japim opinionet tona, gjë e cila na ndihmon që komuniteti të njohë ty më shumë, si ti mendon dhe ti si je, si individ. Mund të fitosh disa aftësi që nuk i kishe dhe të ndihesh më pozitiv. Kjo gjë do të të bëjë shumë të dukshëm. Një nga pikat në bazë të suksesit është lidhja që ti bën. Në aktivitetet që ti mund të bësh pjesë apo në mbështetje që ti mund të japësh, ti do të njohësh më shumë veta të cilët mund të jenë të fushës tënde ose jo. Ama të gjithë këta e kanë një aftësi e cila ty do të duhet një ditë. Objektivat dhe qëllimet e tua janë të mëdha dhe kjo gjë nuk bëhet vetëm. Ashtu si ti do mbështetesh dhe do motivosh çdo që ka nevojë apo ka ngjesë atë ndjesi që është i padukshëm, të gjithë do të ndihmojnë ty dhe do të shkosh te suksesi që ti do. Bota ku ne jetojmë është një botë në të cilën vetëm nuk bëhet asnjë gjë dhe këtë e pengojnë shumë elemente, jo një, po shumë elemente. Ama në momentin që ne kemi njohje, kemi lidhje dhe pozitivitetin, kudo që ne ndodhemi, ne kemi shumë të lehtë që të bëhemi dikushi. Me pak fjalë, ndihma që ne mund të japim vetes apo komunitetit ton ka një impakt shumë të madh në jetë, sepse ne e bëjmë vetëm mjedisin ku jetojmë dhe mjedisi që ne duam është i suksesshëm dhe të jesh i dukshëm. Tani ju ftoj të ndiqni një video me disa shembuj suksesi dhe më pas do të kthehemi që të njihemi me disa gabime që të gjithë ne i bëjmë në fillimet tona. Ama është gjë që na pengon shumë. Ka shumë njerëz të cilët kanë arritur sukses të madh në shumë fusha të jetës, duke bërë kontribute të shjuara dhe duke shërbyer si frymëzim për të tjerët. Këtu janë disa shembuj të njerëzve të cilët janë shndërruar në ikona të suksesit. Elon Musk është themeluesi dhe drejtori ekzekutiv i kompanive si SpaceX dhe Tesla Motors. Musk ka qenë inovator i madh në fushën e teknologjisë dhe energjisë, duke ndikuar thellë në fushën e makinave elektrike dhe udhëtimit hapësinor. Oprah Winfrey.
një nga personalitetet më të njohura në median globale, Oprah është themeluese dhe drejtuese e The Oprah Magazine. Ajo është një filantrope e shquar dhe frymëzuese për shumë njerëz me historinë e saj të suksesit. Themeluesi i Microsoft, Bill Gates, është një nga njerëzit më të pasur dhe të ndikuar në botë. Përmes punës së tij në teknologji dhe filantropisë, ai ka lënë një ndikim thelbësor në shkallën globale. Serena Williams konsiderohet si një nga tenistet më të suksesshme në histori. Serena Williams ka fituar shumë tituj Grand Slam dhe ka lënë një ndikim të thellë në botën e sportit, veçanërisht duke luftuar për barazi gjinore në tenis. Themeluesi i Apple, Steve Jobs, ishte një vizionar i teknologjisë dhe dizajnit. Kontributi i tij në zhvillimin e produkteve inovative si iPhone dhe MacBook ka ndryshuar mënyrën se si përdoruesit i qasen teknologjisë. Michelle Obama, si gruaja e parë afroamerikane në detyrën e zonjës së parë të Shteteve të Bashkuara, Michelle Obama ka shërbyer si një simbol i forcës dhe shpresës për shumë njerëz. Ajo ka punuar aktivisht për shëndetin publik dhe arsimin. Investitori më i njohur në botë, Warren Buffett, ka arritur një sukses të madh në botën e financave. Ai është konsideruar si një nga njerëzit më të pasur në botë dhe një mentor për shumë investitorë të rinj. Këta janë vetëm disa shembuj dhe bota është e mbushur me shumë njerëz të tjerë që kanë arritur sukses të madh në fusha të ndryshme. Çdo njëri prej tyre ka sjell një histori unike dhe frymëzuese për ata që janë duke ndjekur rrugën drejt suksesit. Siç e tham, suksesi nuk është i lehtë. Ka pengesa, sfida dhe shumë lodhje, dhe një nga këto pengesa janë gabimet që ne bëjmë në fillim, sepse nuk dimë si funksionon. Një gabim që e bëjnë gjithë është që nuk ka një ide apo një listë qëllime se çfarë duan që të bëjnë, dhe ky është hapi nga i cili duhet të nisin të punojnë, të dinë se cilat janë qëllimet që ata kanë. Gabimi i dytë është mungesa e konsistencës. Ky është një gabim që gjithashtu ju pengon. Ne duhet të jemi shumë konsistent në punën dhe në përpjekjet tona, sepse kjo gjë sjell mungesë discipline dhe konsistencës. Nuk duhet të anaskalojmë dhe të neglizhojmë asnjë lloj gjëje. Kalojmë tek pasiviteti dhe mungesa e iniciativës. Ka plot momente që ndihesh që ke ngecë diku, s'ke mendime, nuk di se çfarë të bësh dhe mendimet i ke lëmsh. Ajo që duhet të mos bëni në këtë moment është të mos bëheni pasiv dhe duhet të keni iniciativë të tentoni akoma dhe më shumë. Zgjidhja e atij bllokimi nuk vjen nga askush dhe nga asgjë, po vjen nga vetja juaj. Duhet të punoni më shumë në ato momente, sepse nëse e lini ty në poshtë, kjo ndjesi do të humbisni shumë mundësi suksesi. Gjithashtu një nga gabimet që bëjmë është që nuk fokusohemi siç duhet në punë dhe në zhvillimin tonë. Duhet shumë që të zhvilloheni vetë fillimisht, pastaj të zhvilloni suksesin, sepse suksesi nis nga vetja. Ka shumë botime që flasin në lidhje me këtë gjë dhe leximi ju ndihmon shumë që të njiheni më shumë me veten tuaj dhe që të zhvillojeni më shumë. Nuk duhet të mendojni dhe të lodheni shumë me fjale negative që mund të thuhet nga kushdo. Edhe nëse ti do të jesh në kulmin e suksesit tënd, fjale negative do të jenë pjesë e sfidave që ti kalon. Dhe nëse ti kushton shumë kohë dhe fokusohesh te ky negativitet, do kesh më pak kohë ti kushtosh suksesit tënd dhe do fillosh të demotivohesh. Gjithashtu një nga gabimet që ne bëjmë është neglizhimi i shëndetit. Neglizhimi i shëndetit është gjithashtu një nga gabimet shumë të mëdha që ne nuk duhet ta bëjmë më, sepse në momentin që ti i kushton më shumë kohë luftës të suksesit, ti e lë shëndetin tënd pas, dhe ne duhet të mbajmë balancat e punës dhe të shëndetit ton, sepse me një shëndet të plot do të thotë një sukses shumë më i lehtë. Dhe me shëndet të plot e kam fjalën tek çdo gjë, ushqimi, gjumi, aktivitete dhe çdo gjë që ju bën të ndiheni të shëndetshëm. Një shëndet i plot do të thotë më pak sfida. Gjithashtu një nga hapat më të mëdhenj që duhet të bëni është që të guxoni. Guxoni sepse në momentin që ju nuk guxoni, nuk do ta mësoni dot se çfarë do të thotë të kesh sukses. Dështoni, nuk ka asnjë gjë të keqe, sepse dështimi do të thotë që ti guxove. Vazhdo guxo pas çdo dështimi, sepse do të vijë një moment që dështimi do të jenë thjesht në kujtesën tënde. Këtu po e mbyll këtë episod dhe ju ftoj që të zbatoni të gjitha këto hapa dhe të evitoni çdo gabim që të keni sukses. Shifemi në episodet në vazhdim.